Kryetari i Lëvizjes Socialiste për Integrim Ilir Meta ka zhvilluar vizita në 2 biznese fasone në Shkodër dhe në njësi numër 8 në kryeqytet. Lideri i LSI-s premtoi se LSI do të vazhdojë të japë një mbështetje të veçantë për biznesin fason në vendin tonë në mënyrë që ky biznes të shtojë vende të reja të punës. Lëvizja Socialiste për Integrim do të angazhohet në qeverisjen e ardhshme për të mbështetur këtë biznes me kredi, me interesa të buta, me grante, në mënyrë të veçantë për makineritë dhe pajisjet më bashkohore. Ne do të angazhohemi për të subvencionuar një pjesë të pagës për çdo punonjëse të re që do të punësohet në biznesin fason. Meta deklaroi se vetëm bashkëpunimi dhe partneriteti midis shtetit dhe qeverisë me biznesin dhe sipërmarrjen do të ndihmojë Shqipërinë që të ecë më shpejt në rrugën e zhvillimit. Prandaj Lëvizja Socialiste për Integrim i ka kushtuar dhe i kushton një vëmendje të veçantë mbështetjes së biznesit fason, sepse është biznesi më i rëndësishëm punëdhënës për gratë dhe vajzat në Shqipëri, por ikosisht është edhe një faktor shumë i rëndësishëm për eksportet tona dhe është një faktor shumë i rëndësishëm për zhvillimin ekonomik dhe social të vendit tonë.